Qendra për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve publikoi një raport sipas të cilit afro 11% e fëmijëve shqiptar pohojnë se janë bërë viktima të dhunës dhe ngacmimit seksual. Grupmoshat e intervistuara janë 11, 13 dhe 16 vjeçare në të gjithë territorin e Shqipërisë, gjë që bëri të domosdoshme ngritjen e një qendre kombëtare të shërbimeve të integruara për mbrojtjen e fëmijëve dhe adoleshentëve nga dhuna seksuale. Një në 10 fëmijë deklarohet viktimë e dhunës seksuale. Që thotë jemi thuajse me nivelin bashkëpunimit evropian kemi 1% që mund të jetë edhe shumë e justifikueshme për ata që merren me studime. Neglizhimi 25, thuajse 26%, dhuna fizike 76%, që do thotë 2/3 e fëmijëve në Shqipëri që raportojnë dhunë fizike, dhuna psikologjike, pa diskutim që e dim që është më e prapur, dhe te gratë në fakt deri në nivel tepër të lartë, 83%. Sipas një vrojtimi kombëtar të Institutit Statistikave dhunat e grave dhe vajzave në Shqipëri, rreth 15% e vajzave të moshës 18 deri 24 vjeçare përjetojnë dhunë seksuale aktualisht. Institucionet shtetërore po i shtojnë përpjekjet në ndihmë të fëmijëve dhe adoleshentëve, ndërsa në gjithë vendin janë angazhuar mbi 235 punonjës të mbrojtjes së fëmijëve. Vetë agjencia shtetërore ka monitoruar dhe ka asistuar 15 raste të abuzimit seksual të vajzave të djemve, së bashku me Aloqë 16, që në 11, bashku me CRCA-n, që arreth kanë referuar dhe rastet, që ne po i ndjekim, më besoni që janë shumë sfidat vështira. Kemi sfidat me prindrit, po flasim si që janë konkretisht, pra si situata konkreta. Me prindrit, fatmirësisht fal punës dhe koordinimi që kemi strukturat në nivel vendor, fal për më fove punës të bërgjës të fmive, me strukturat e policisë, kemi një numër jo identifikimi, mos i ngatërrojmë, kemi një numër të ngri raportimit që vetë viktimat, vajza, dhe mbas 3 vitesh, dhe mbas 5 vitesh, kanë gjetur guximin të raportojnë tre struktura shtetërore për të gjetur mbështetje. Shqipëria nuk ka patur deri tani qendra me shërbime të integruara për viktimat e dhunës seksuale si Këshillimi, Avokatia dhe Hetimi Penal, ndonse dhuna ndaj tyre është e vazhdueshme. 2% e fëmijëve të moshës 11 vjeçare kanë thënë që po, kjo ngjarje po ndodh akoma, pra dhe në këtë moment që flasim. 3.8%, 4% pra e 13 vjeçarëve kanë thënë në këtë ditë po ngjarja vazhdon. Për sa i përket incidentës së sjelljeve, çfarë kemi identifikuar neve? I kemi të gjitha format. Forma më e përhapur është ajo që konsiderohet më ka shqetësuar duke folur për marrëdhënie seksuale ose për seksin. Pra do të thotë që hyn te ngacmimi seksual, nuk hyn tek ajo që ne themi dhuna seksuale me kontakt. Qendra kombëtare e shërbimeve të integruara për mbrojtjen e fëmijëve, adoleshentëve nga dhuna seksuale është angazhuar për informimin dhe këshillimin, duke u mbështetur dhe referuar denoncuar çdo rast dhune të fëmijëve dhe adoleshentëve. Qendra do të bashkojë në një të gjitha agjencitë dhe zyrat për mbrojtjen e fëmijëve së bashku me policinë dhe sistemin e drejtësisë. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.